Majoranca ka hequr nga rendi i ditës dekretin e Presidentit të Republikës për masat e sigurisë. Kreu i grupit parlamentar socialist Gramoz Uruçi argumentoi kërkesën me faktin që kjo çështje duhet të shihet me më shumë vëmendje nga deputetët, por homologu demokrat Paloka deklaroi se arsyeja e vetme është mungesa e votave për të rrëzuar presidentin. Duke qenë që koha ka qenë ngushtë dhe lidhur me shqyrtimin me dekretin kemi kohë deri në 8 javë, na lejon rregulloria. Në emër të grupit parlamentar të PS-s kërkoi që të dalë në agjenda e ditës sotme me qëllim që grupet politike parlamentare t'i shqyrtojnë me vëmendje edhe vërejtjet që ka bërë presidenti për kushtetueshmërinë e ligjit. E vetme arsye është se nuk ka votat ta kaloj. Dhe sa herë ketë e mos ketë votat zoti Ruçi, parlamenti nuk mund të kthehet në lolo të dëshirave dhe të synimeve të grupit parlamentar socialist. Dy ditë më parë kur dekreti u shqyrtua në Komisionin e Sigurisë, aleati i Partisë Socialiste PDU bashkoi votat me opozitën ndërkohë që LSI abstenoi. LSI në fakt ka qenë kundër ligjit për masat e sigurisë dhe në seancën kur ai u hodh në votim vetëm 4 deputet votuan pro ti, 10 deputet të LSI-s votuan kundër, një abstenoi e 3 nuk morën pjesë në votim.